Të gjithë udhëtarët që duhej të udhtonin mbrëmjen e kaluar nga porti i Durrësit në drejtim të Barit, janë nisur vetëm këtë mëngjes. Tragetet e linjës Durrës-Barit dhe përkatësisht Rigel 3 dhe Afo Marina duhej të linin portin e Durrësit të enjta në mbrëmje. Por të dy këto mjete lundruese janë nisur me disa orë vonesë. Referuar informacionit nga vetë udhëtarët në bortin e tragetave, Rigel 3 është nisur nga porti i Durrësit rreth orës 3:10 minuta, ndërsa Afo Marina rreth orës 6:30 minuta, duke lënë në pritje për rreth 6 orë ata që do të lundronin me këto mjete. Ndërkohë, në faqen zyrtare të autoritetit portual Durrës nuk pasqyrohen këto vonesa. Sipas këtyre të dhënave, Rigel 3 është nisur në 22:45 minuta, ndërsa Afo Marina në orën 3:35 minuta. Siç duket, vonesat në nisjet e tragedive drejt shtetit fqinj në tabelën e publikuar janë minimizuar. Megjithatë, burime pranë APD-s bëjnë me dije se problemi për nisjen jo në orarin e përcaktuar të tragedive qëndron në palën italiane. Tragedia Afo Marina është nisur vonë nga Bari drejt Durrësit dhe përpasoi dhe kthimi ka qenë i vonë, pasi janë kryer procedurat e zbarkimit atyre që ky traget ka sjell, dhe më pas janë imbarkuar udhëtarët dhe mjetet që qëndronin në pritje për të nisur drejt shtetit fqinj.